Mëngjesi kësaj të enteje e ka gjetur Durrësin të mbuluar nga mjegulla. Si për drejtuesit e automjeteve, ashtu edhe për këmbësorët, ka qenë vështirë fushpamja si pasojë dendësisë së mjegullës, e cila ka qenë e pranishme gjatë orëve të para të paraditës së sotme. Mjegulla dendur ka shkaktuar edhe vonesa në ankorimin në Kalat të dy tragjeteve të linjës Bari-Durrës. Rreth orës 9 ka hyrë tragjeti i parë dhe disa minuta më vonë edhe mjeti tjetër lëndrues.